Eugen Xhupa është akoma i emocionuar për përvojën në Giron e Italisë. Ai u bë shqiptari i parë që mori pjesë në këtë garë të rëndësishme ciklistike. 25 vjeçari i cili garon me ekipin Southeast nuk arriti të fitonte ndonjë etapë, por la shenjë në dy prej tyre. Renditjen më të mirë e ka patur në etapën e 13, duke mbyllur garën në vendin e 15. Është gjë e mrekullueshme vetëm e marr pjesë te Giro Italisë. Vitin tjetër dhe kemë rolin tim edhe mund të shpresoj me fitu një etapë. Eugen Xhupa, i cili është nën kampioni Ballkanit në garën e kronometrit, do të marrë pjesë në lojrat europiane Baku 2015, ku shpreson të arrijë rezultat. Shpresat i kam, si nuk i dihet, ciklizmi është një surprizë. Në sprint kam miljoru shumë nga vitet e funit, mund të arrijë një medalje. Ciklistin shqiptar e kërkojnë disa ekipe me emër si Quick Step apo Sky, por më parë duhet të marrë leje nga Southeast, ku ka ende 2 vite kontratë.